Si rezultati veprimeve hetimore të thëduara aty kryer nga specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Kurbin, në drejtimin e prokurorisë të Kurbinit, u bë mundur zbardhja dhe dokumentimi i ngjarjes së ndodhur në datë 18 gusht 2022 në Kurbin, ku në një kanal afër banesës së tij nga familjarët e tij, është gjetur me shenja jetë shtetasi me iniciale YT 51 vjeç, i cili pas dërgimit në spital ka humbur jetën. Bazuar në provë u bën ndalimi shtetasit me iniciale IL 59 vjeç, banues në fshatin Shullaz në Kurbin, i shpallur në kërkim gjatë hetimeve. Ndaj tij gjykata e Kurbinit ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg për veprën penale, vrasje nga pakujdesia. Nga hetimet ka rezultuar se shtetasit me iniciale YT dhe IL ishin konfliktuar verbalisht me njëri tjetrin, ku si pasojë e atij konflikti, shtetasi me iniciale YT ka rënë në kanal, ndërsa shtetasi me iniciale IL është larguar menjëherë pa i dhënë ndihmë. Materialet procedurale i referuan prokurorisë për veprime të mëtejshme.